Si jam mirë me këto. Shkoj mirë me këto moment. Do të qëllë unë të siri. Pa kanë gjerë. Këtë në të mërë. Nuk përsta më qekë këhën, se dhe unë e me ato metallerat. Vlafit madhë, bëna një foto. Nuk e dhja shumë se emocionojmë. Në kam të keqe. Ja, shumë në gjire, për dopës. Dire këtu. Nuk do të në gjire, gjatë ja. Ja, mirë këtu. Gjopë. Ua, ua, dalë mërë tjetë, ta ishe dhe më të. Vlajmas, nuk shkoj mirë me këto momentet, Vlajmas. Filova këshu, të kemë si së këllë dë, si këshu. Nuk shkoj mirë me këto. Finaliste. Da dhe një bashkë. E Dona? Po, ta se bëjmë bashkë. Ajde, Dona! Së mashti një telefonin, vështë një selfie me bolla e mu. Miss Rose, e Dona. E bolla një me Miss Rose. Ajde një. Që të që? I stu që. I tu që. I tu i tash. I tu atëherë. Të shumë që kësë. Pandirët. Ajde, e Dona. E Dona gjenë, sa dhe domë një foto. Hajde Shqipe. Hajde Shqipe. Të përnë bashkë. Të bëjmë. Hajde Shqipe. Prejta u të unë. E, cilin ka mje pukëshu? Qito? Që kjo është tu, a? Po. Qito? Ake. Qa e për është televizion? Afrimi. Afrimi e që të më kamerë. Jo, në gjipi. Këndirë, guys. A bone dhe lovi ma. Po, e bone. Ej, fam ditë një për vizit, në keni kënoq pashtë në gjithë datë. Izen burra. Jo, re, donë, re. Fandej, qënë për vizitën, në kanë një vizitën, në kanë një vizitën, në kanë një vizitën, në kanë një vizitën. Suksese, shi në prantë, shi në prantë, së shlja. Sa të gjeni me konë? Shi femi në finale. Hej, zotë me fandej, suksese, vizitën. Ciao, ciao. Gjanë gjive, fitohë me mirë, ju kemi shumë për se. Qësi.